Në kratën eshos dhe shehajt Meta bën paralajmërimin e radhës. Kryetari Partisë Lirisë Ilir Meta ka paralajmëruar edhe njëherë se forca e tij politike po bëhet gati për stinën më të nxehtë të denoncimeve. Me anë të një postimi në Facebook, Meta thotë se ndërkohë që qeveria pushon, vjedhjet, grabitjet dhe falsifikimet nuk pushojnë as një sekund. Si pas ti, revolucioni antikorupcion nuk ndale deri në rivendosjen e llogaridhënies së ndëshkimit. Postimi i plot. Me Brisida Shehajn, koordinatorin kombëtare të luftës kundër korrupsionit në Partinë e Lirisë, gati për stinën më të nxehtë të denoncimeve. Edhe pse qeveria pushon, vjedhjet, grabitjet, falsifikimet nuk pushojnë as një sekond. Revolucioni antikorrupsion nuk ndalet deri në rivendosjen e llogaridhënies së ndëshkimit.